Me bombonjera në dorë po i presin mysafirët të cilët po vijnë për t'i uruar për shtëpinë e re. Vëllezrit Arditi dhe Lioni sot janë më të gëzuar se kur, pasi që pikrisht në ditën e Bajramit së bashku me prindrit po hynë në shtëpi të re. Fal donatorve dhe mjeteve të taksapaguesve Felizajas. Ky projekt i realizuar në kuadër të fondeve të grumbulluara për shtëpi solidare i dedikohet familjes Kosumi nga Gaçka Felizajt, të cilët deri më tani kishin jetuar në kushte shumë të vështira. Kryefamiliari Basri Kosumi tha se u është përjet mirë njohës të gjitha tyre që kontribuan që familjen e ti ta bëjnë me kulm mbi kokë. Jetu pak me herët, kemi qenë kushte një vështira, një më të antarë kemi pas dy dhoma dhe një pjesë të kuzhinës, të që me kemë ndërtim që ka bo komuna, unë e përndërishum komunën, kryetorin e komunës, zotin Marim Sforqen, drejtorin e shëndetësisë, zotin Borim Karametin, dhe të gjithë ata donatorë, ata shokë që ma mundësuan të kemë pak të një shtëpi, të ashtë të besoj që kurse vinë matë njëra, dhe të jetë gjithë shkanë rekord, falendje shumë atë për juve. Në shtëpi të re, sot hyrje dhe familja Palloshka nga Pleshinë e Ferizajt, edhe kjo familje katërantarëshe, e me krye familjar të smur, tash e tutje, nuk do ta ken hallin e shembjes shtëpisë së vjetër. I falenderojt këtë, së me nëndim social jam. Vet jam i verë për 95% jam i pa, qështu. Tash më me di vetën ma fëmijë, si për veti, si për fëmijë, si për gjithë. Kushtet që kom pas tash e qërë ma mirë, jam veqëm për dhima sociale që amon me një shqime të tjera. Për t'i përuruar këto dy shtëpi, ishte i pranishëm edhe kryetari i komunës, Muharrem Sfarqa, me bashkëpunëtor. Ai tha se krahas ndërtimit të shtëpive, pushteti aktual po mundohet që për familjet skamnore të kontribuoj edhe në punësimin e së paku kryefamiliarve. Zgjidhja çështjes së banimit nuk nënkupton edhe zgjidhjen e çështjes sociale, sepse realisht të gjithë këta kanë qenë familje me nevoja sociale të komunës së Ferizajt, por me gjithatë në kuadrë të luftës për ekzistencë, spoku është një problem më pak, sepse në të njëjtën kohë është luftuar për zgjidhjet problemit banimit, një pjesë e tyre kanë jetuar në kushte tepër të rënda, por tash sigurisht që ne në bazë të detyrave që kemi dhënë që nga viti kaluar për përfshirje në skemat sociale të punësimit, ndo njërin nga krye familjarët atyre që nuk e kanë të zgjidhur problemin e ekzistencës dhe të bukës të gojës që të përfshien në regjistrat tonë të punësimit. U bë ditur se deri më tani, Komuna Ferizajt bashkë me donator ka zgjidhur problemin e banimit për mbi 30 familje.